Pjesën më të mirë në ola videon. Këshirë një këto mole e që shpodo kanë rrët. O bëjë vërta. Nëse nuk ka bëj, nëse ka bëj të lutem më fal, të lutem më fal. Për momentin jena të shku qëtash për sheher, e ndru më të ura tapet. Tu ja testu të speedin jetë. Tash pëndroj në apet. Jena hyp në MT. Hajde nësë se ka nëllë, nësë. Asë në? Nina të vëzit një Honda CB 1000R. Ku 150. A ma priti. Shëndetje dhe njerë ndërum. Kem live pak ma heret. Për ata që e kam po mirë, për ata që se kam po është kjo video. Për momentin ratkët stravecit, ratkët, të shka të tilë. Për pomjes s'kam qafulli, besoj se po shijet vetë. Nuk e kom besu që ko si vene në Kosovë. Jena ka njësëm për në Prishtinë një herë me hongër buk. E pe Prishtinës këna me shku në Mitrovic, në Bajgor. Pa në pe Bajgorës këna me shku në Batlov, e kështu me rodhë. Se motorojve këna qitë benzin, po për vetës si këna qitë benzin dojna mu thopa bëkar. E shiu me portat e rodhës, që anes kam qore pa e buhet në video se rruga e shfin. Njena ka me të mropa. Po besoj që vjen shpejt. Këqyrë rrugën. Vetë këqyrë. Pjesën më të mirë në ola videon. Këshirë një këto mole e që shpodo kanë rrët. E se mi e këllan këtë rast se rrë nuk jem po. Qëri delet. Lujta dhe. So fërta e.
Na për një meq kë ven po ja vlej ka me vizitu. Për këtë juve që se keni po rrët këtë që në vec 10 veni. Big Doggo. Për ka një këtejs pak ma mollë se që minuta. Edhe të kushtë. Edhe të eksyrën e venin për pak me po gjirolojfin në gurë. Gjutuat gjithve qëta shpenoli kamerën edhe na i pjesë interesant ka mundësi që rroke po besoj që deri në Mitrovic për Bajgor nuk incizaj për momentin në. O bezer orada. Që janë s'ka në fishtlu kretë në të anun. A i kjerës fishlejke po këta, jalon atë e vetë. Edhe me këtë pjesë vetë se po dollën për avecit. Te për veni mirë me sa të farkaloje. Kështu që raves s'kena më po apet sigur që zone tjetër. Nëse ju veç se në këto. Thonë pej Prishtines dere atje në alt edhe që të i ka hargju veç 6 erë dikën 6 diçka. Atje e musha plet. Por gjithsesi pi mushëm qëtash që me shku dhe në Prishtinë pa problem edhe pse më kishtu sigurt. E në nolë të dhe në mush kështyrë në venin, halo dhe qëtë pas ka bukuri. Rahoveci për motora pja vlejke më vizitu gjithqysh. Si të më është atje najtë, në rrët këtë që atje ish. Nëse vjen Rahovec nuk po bëjke me shku për Rahoveci tjetër kënë pa e po që atë rrët këtësin. E fiki këtë jaronin që për një mishë jelë. Mi e bukur malore ende. Tash besoj që veç jena të shku për Suarek. Nëse nuk ka bëj. Nëse ka bëj të lutem më fal. Të lutem më fal. Elita 5. If you know you know. Ku vija e bord për troshko ka vetëm qitë për rruga. Duke në rrugë që ju thash pak sikur me dhe që po du të njeri mushtre se mundet me ta hu kontrolën shumë shpet. O të rush që tabela tjetër, ma musha ku kanë djath, Suare i ka drejt. Ma këna me shku faktikisht këna me ecna për Prishtinë, po këtë që du të me shku edhe pak Suare, këse u habita me nuva që kjo rejtë është në Suare, që është një farpun për mro pa rejtë dhe zane, po ko kom edhe pak largë Suare, kësë si zduket. Që kjo ka ma musha, po këtë respekt të masive për mamushën.
vlejze. A ekëm? Për momentin e nga të shku qëtash për sheher. E ndru më të ura tapet. A që të në kërë kokëta? A është në dënë të fore. Po. Vetë për ndërën mirë është. Prishtinën e kena ndjat. E kena bu një farë ndrimi interesant. Visori me MT autobusit Kawasakin tem. E pronori i hundës autobusit MT është toqën e visorit. Të këshyron të ditë së të e qitë në pesën, po e qitë, mira. E din hunda ma mirë se në kur me qitë e kur mos me qitë. Rahatia më të brutal. Fryma po të rrug pak ma shumë, kështë që po të mu ullë. A më vëzit janë këto tepër e mirë. Edhe pse nuk rretë, se sen me 4000 km ata më puna me kon vëzitja e kishe. A më brutal havet. Ti po tut ma dhe mja vu me drita. Se s'pedi puna e kvasilës ku e ko drita të gota. Te pravu në pak. A që e ko plafotën që ta shdo pak në duket. Një që kanë në përmën. Amo me këto i qanis ku dusha vedë. Vëzitja sikur në të nuk e dija, tepër e mirë. Fryma po të rëka pak ma shumë. Në të normal, që adventur vëzita këzat veç. Amo verës bësej që që kje frymë flatit të knoq. Po have. Tepër stabil. Adventura ka pjesa e ndrimit shpejtësive o kam duke tepër smooth. Edhe kur për jep throttle këgja shumë veç për këthan shpejtësive në rënd. Që pronorin ka hip në tepër në momentin. Gjekësër 600 shiko ka shtre. E kemë ropa një Kawasaki, për shë pak dritat, po nuk e di ku e sak. Po në pëjepi se këta më nëzojnë mua apet sa apet, po në të blokodën 170. Ju, valla, s'ko ka 170 blokoda. Testu të speedin jetë. Pardon e ka bua vere. Kaza! Zëtë çfarë vëzitje e rahatës në averte. Edhe këthej sa tepër stabil. Nësë me ta morë menja shkoku që adventur,
Këtë njeri këthesa vetëm pak ma problem, amo me të edhe këthesa të ka shumë fort. Mu i vetë një sen që asë të më përshtotet për fryma, se si jam thua normal acceleration, në po ashtë të fort shumë. Kukaj! Malishe bo. Tash pëndroj në apet. Jena hyp në MT. Këtë tash kejt apet tjetër sen. O, zët, që në më rekto tash. O, zët. Farë shpecit leta a verë. Qfar torque monster po. A më vriman me të të cajga. Zët, ma hjeka modën e shtatëshit. Që të ma thy që ke MT jem të e hjek mollin e shtoshën të. Faktikisht për ata që se din e kanë motorën e njejt, zhurmën e njejt. O zati madh, fix bre R7 turkun e kanë masiv këta motorra. Nashta okej, top speed nuk kanë edhe qaq, amo turkin e kanë brutat që shtyn këtë motor. Normal pozita në MT ma e drejt. Edhe besoj që këmë dole edhe në MT shumë shpet. Qfar puksa. O, fix bre R7. Ketë brem knotë që këmë motor.
nesë se ka nol, nesë. Nuk ta e bimo. Asële? Ha? Shumë zhurën e furt. Nina të vëzit një Honda CB 1000R. Edhe kjo është nekt Amo 1000 cc. E falenderojmë Fatjunin që na la me testu. Ka e kinet me hibridoj. Tekstyrë ma ka hiq posh. E di që ka po. Lujta verë. Far shpejtësie pe kap ka vopë. O, zëti madhë. Tepër për shtyka, tepër. Edhe motor fort i pashta verë. Pozita në të perfekt. E po të kalzoj, me nej ka veç automishtin që falja ma shumë bo. Far storti, far handling bo. Pa t'jen veçmi me ton bru dhe em paske motor. Handling ma të mirë. Në 50. O zot, as nuk për vrejshë që jetë i grau bile qashtë. Lujta, Honda CB 1000R. Sta shpedip se po më vetë një për të në për komente në persane kur bëhi live. Far startit mirë dhe ka verë. Unë po të kalzoj as me temin. Dhe me thonë as me temin nuk o shumë sa me Kawasaki me dollë qatë start. Edhe këshnicat i paska. Unë definitivisht në temin nuk kam këshnica. Veç motor që më ka pëlqy ma shumë këtë gjamët i së më ka rave. Po duhet më më koncentru dhe në rrugë se qështë të si kire. Nësë mëre? Priti. Zot. Ma priti, dhe s'kësh mujtë në mikë qas let. Për më motor e rahatshëm. Më vjen kes për Yamahas. A i tash në kë krasin bash i dur, a vedin se është MT-07. Amo krasin me Yamaha me MT-7 që në kë ka
mos vetë. Kërkojmë ndjes familjes Llapashtica, nuk jam të ja okesh zërështoshën, se më pëlqejmë fort. A më këko ka tjetër nivel, bo. Edhe fati unë e di që i rëngoti fort këti motorë, që edhe po vrejet në vëzitje, se vrejen edhe motorat që jenë të mire, që si janë me kërsima, me sen unë që ta shqitina, si jam të jeni kur gjë heqarë, kur gjë. As kërsimin ma të vëgel jo. E mo për këthej sa për kësis për fulli që ko ka bume. Për nejkt, unë nuk më vëzit nejkt ma të shpejt në herë se që kë. Kur hiq. Pe di që 1000 kubeket e tëna ta ma dorën zemër që si vëzitje që ka të shpejt, që si alëshën rrugën asë për tokut nuk më karo. Hiq. Nalë edhe pak të provojna. Shumë shpejt baj. Këtë më qërru prima më të bënat gozën. Dhe këve të kalu o pa tjenë. Qone këto dhejnë e lejda.